Thank you.
ata vetë po përgatitemi me fal namazin e xhenazës. Të nderuar pranishëm, falja e namazit xhenazës përbëhet nga dy obligime. Një obligim është të qëndruarit në këmbë dhe obligimi tjetër katër herë të thënurit e fjales Allahu Ekber. Me qëndru në këmbë dhe katër herë me thënë Allahu Ekber, kjo është obligim. E marëm pra të këbirin e parë, Allahu Ekber, edhe ledzojna Subhaneke, një lutje tyrse, kush e din, kush nuk e din, qëndru një ishtër. E marëm të këbirin e dytë, pra Allahu Ekber, dhe ledzojmë salavatet, për pejgamberin alayhis salam, kush i di, gjithashtu kush nuk i di çndroni heshtur. Marrëm tekbirin e tretë, Allahu Akbar dhe bëjmë lutje. Lutja më e mirë padyshim është ajo të cilën e ka praktikuar dërguari i Zotit. O ne mund ta themi edhe në gjuhën tonë me tri fjalë përmbledhëse. O Zot fale, o Zot mëshiroje, o Zot bëje nga banorët e xhenetit. E marëm të këbirin e katër, edhe japëm selam, Zotë e pas mshiru familjes durimin. Njetën do të bëjmë zbashku, dhe do të startojmë namaz. E u dhu billahi minë shëjtani rëgjim, bismillahi rrahmani rrahim, e bana njetë apo e vendosa me falë namazin e kësaj gjenaze, namazin për Allahun, salavatet për pejgamberin, alaihis salam, duan për këtë vdekur gru, u ktheva prej kible, ju mbështeta këti imami dhe vazhdojna. Sigurisht se namazet dhe ta falë kryetari i këshillit të bashkisë islame, dhe Perizaj, Fehmi, Efendi Mehmeti. Urdra. Allahu Akbar. الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Largoni çdo gjë rrugës ta kështynu pak më nalt, kështynu më nalt. Mirë shumë. Hajde kush do të bëjë? Mirë, ti jesh.
Ciao, ciao, ciao.
djel. Mira, mos e gjëna më shumë, mira është. Mira, se të bëjmë një linke. Dur, peshtë. Hajde, hoqa. Hajde. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين دشمم سنو قصد يتر پروچ الله جل شان هدس محمد عليه السلام أشت إدر قواريتي
Zoti Gjellëshan është i gjithmonëshëm, kushtë është do gjë në këtë botë do të zhduket. A është i gjallë i cili thonë kur anin e madrueshëm, çdo person do të shijoj i vdekjen, pastaj tek Zoti ka për të kthyer. Pashtë edhe bekimi qonë bi pengamberin tonë, Muhammedin a.s. i cili ishte dërguar në vend të lavdeshëm, në lidhe me këtë thuat, vërtet ti do të vdesesh, por edhe ata do të vdesin. Bekimi dhe shpëtimi qonë bi familën dhe shokit e ti kur o godit që nga do një fatkeqësi thonin, ne jemi të Zotit dhe tek ai do të kthehemi. O Zotin, vërtet, kërë brejshë Marigonë arriti sot e ti. Andaj pite me një pritje të bukur, zhëreja varin e saj, vendose në mes të gjennetit, fshinjësoje me fshinjësin e Muhammedit a.s. O Zotë ju në se vapët e ledzimit të këti Kurani dhe këto lutje që pëjbim të gjithë këto në këtë vend. Dërgëja dhurat, shpirtit e pejgamberit tonë Muhammedit a.s. familje së ti shokve të ti. Në mënyrë më të veçantë, shpirtit të kësaj Marigonës, e cila ka ndru jetë, i madhi Zot fale, më shëroje, vendose me një mirë, në vend të mirë, vendose me gjenet, ja Rabë. Zotë ju në fëmijët tanë, uzoj në rrugën e hajrit, në rrugën e mirësis, në rrugën të cilën e dojnë të gjithë rrugën e mirë. I madhi Zot mos na e bën nasib që fëmijët tanë ta marrin rrugën e shtrenjtë, rrugën e keqe, rrugën që nuk jemi të kënaqur ne dhe ti i madhi Zot. Zot, sot ne të gjithë ndihmi të pikëlluar me rastin e vdekjes së vajzës tonë, motrës tonë, Marigonës. Dhe gjithve na vjen keq një rast i tillë. I madhi Zot, na jep mirësinë që këtë jetë ta kalojmë atë lirë. Ta kalojmë me veta të mira. Ta përfundoj me caktimin tëndë, i madhi Zot, na falë për gabimet që i bojmë, i madhi Zot, familjarët tanë, prindve tanë, në këtë rast, dhëroja durimin, sabrin, dhe çdo kush i cili preket në rastet e tila, i madhi Zot, forcoj me durim. Zot na falë neve, fali prindve tanë, dhe gjithë besimtarët, deri në ditën e kiametit, ja Rab, Zot na bën nasib, që ne gjithmonë të zgjidhni rrugën e paqes, rrugën e liris, rrugën e drejtsis dhe rrugën e së mirës. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, al-Fatiha. Marigon e Bija Valdetës, përkujto besën me të cilën ke dalë për kësaj bote, dëshmin se nuk meriton askush me të drejtë adhurohet veç Zotit, dhe Muhammedi a.s. është rob dhe i dërguar i Zotit. Dëshmo se gjeneti është i vërtet, gjehnemi është i vërtet, rinjallja është e vërtet. Zotit madhëruar do t'i rinjallë qitha ta dhe ato, të cilët kanë vdekur dhe kanë hyrë në varës si kurse dhe të sot. Si që thot në librin e shejt në Kur'an, prej tokës ju kemi krijuar, në tokë do t'ju kthejmë, dhe për herë të fundit nga toka do t'ju ringjallim. Kur të vinë dy engjuj për gëzues dhe qortues nga Zoti, për të marrë në pytje, mos u pikëllo, as mos u dëshpro, por me një gjuhë të pastër dhe rrjedhshëm përgjigjë atyre, Zoti im është Allahu krijuesi i gjithësisë. Profeti im është Muhammedi alayhis salam. Vëllezërit dhe motrat e mia janë besimtarët islam. Libri im është Kurani i shenjtë dhe orientimi im është çabja e bekuar nga e cila kthehemi të gjithë besimtarët islam anë këndë botës në shenje të vlazrimit të qitë mbashën. O Zot i madhëruar, dihmoje dhe më shiroje, dhe bëje nga banorët e gjenetit. Shëqroje me më shiren tënde, deri në ftesën e fundit, për në gjenetin e famë shumja Rabbel Alemin, walhamdulillahi Rabbil Alemin, el Fatiha,
lexon e surën Fatiha apo elhamdulillahin në shenjë lutje për shpirtin e të ndjerës. Të nderuar të praneshëm, fillimisht në emër të familjes, ju falenderojmë për pjesëmarrjen tuaj në varrim, dhe njëkohësisht të lutemi Zotin t'ju shpërblej për kohën dhe mundin. Gjithashtu në këtë varrim, në këtë ceremoni të varrimit, jemi shumë të nderuar dhe të respektuar se kemi prezencë figurat më të larta të shtetit tonë, kështu duke fillu nga kryeministri me stafin e tij dhe pastaj të tjerët nga komuna Ferizajt. Fillimisht shkojna me një buqet lullet do të vendosë kryeministrit pranë varrit Marigonës dhe pa humbur kohë kisha kërku durimin nga ju që me një fjallë rasti kryeministrit ju drejtohet pranishëm. Të nderuara familje Osmani, të nderuara familjarë, shoqe e shokë të Marigonës, të nderuar imam dhe ju klerik të tjerë fetar, motra dhe vlezër, zonja dhe zotri, sot të gjithë ne kemi shumë piklim. Sot të gjithë ne kemi shumë zemrim. Jeta e një vajze të re 18 vjeçare është këputur nga një vrasje mizore. Para një ore e gjysmë, i dyshuari për vrasjen që e tronditi në barë Kosovën, është arrestuar dhe tash duhet të ketë gjykim të drejtë e dënim të merituar. Bëhet fjalë për një të dyshuar, i cili ka precedent penal edhe prej viteve të mëhershme në vepra të shumta që kanë qenë shkelje të ndryshme të ligjit. Kjo tregon se sa shumë punë kena përpara që ta drejtojmë sistemin e drejtësisë në mënyrë që të veproj pavonesa, të gjykoj drejtë dhe të ndëshkoj kriminalet e keqëbërësit në përgjithësi. Qeveria jonë prej fillimit ka ndërmarrë iniciativën për infrastrukturë të re ligjore në mënyrë që kur ma të mos në përsëritën këto raste. Kemi bërë gati ligjin e ri për mbrojtje të viktimave dhe të mbrojtjes nga dhuna në familje, si dhe strategjin e re kombëtare për mbrojtje nga dhuna në familje. Në 6 muajt e partë këti viti, 1063 gra e vajza kanë lajmëruar për dhunë në familje. Kjo tregon që është rritur besimi në institucione, por njëkohësisht që edhe përgjegjësia jonë në institucione duhet jetë më e lartë se asnjëherë më parë. Unë e di që të gjithë ju e keni mërzinë e dhëmbjen e pikëllimin të pashmangshme. Mirë po njëkohësisht të pikëlluar e duke u mërzitur nuk do të mundemi asnjëri prej nesh ta kthejmë kohën mbrapsht e ta ngjallim Marigonën. Duhet të mbani kujtimet më të mira që me siguri keni të panumërta dhe të angazhohemi bashk, familja, shoqëria dhe institucionet e shtetit që raste si vrasja mizore e Marigonës Osmanit të mos e godasin kur më poplin ton e familjen tuaj. Ngushëllime jo vetëm familjes Osmani, por ngushëllime dhe Ferizajt e gjithë poplit tonë. U preft e qetë Marigona, e për të prerë me të vërtet e qetë, duhet të sjellim drejtësi për të edhe për të gjitha viktimat e tjera. Faleminderit.
Falenderojmë shumë kryeministin për këto fjalë aq me vlerë, aq motivuese dhe ngushëlluese njëkohësisht. Tash shfrytëzojmë nga rasti edhe t'ju njoftojmë në emër të familjes se familja me rastin e kësaj vdekje, kësaj tragjedie, ju informon se organizon pritjen për ngushëllim dhe që nga nesër zgjat 3 ditë nga adresa aty shtëpia ku ka dalë edhe e ndjera. Mos ka dikush ndonjë kjo rast. Në emër të familjes sigurisht dikush don të flet. Urdhëro. Urdhëro. Të nderuar pranishëm, më lejoni që në emër të familjes së Smuni, ju përshëndes të gjithëve, duke filluar nga institucionet, nga kryeministri dhe kabineti i tij qeveritar, sot ne kemi një dhimbje, një piklim shumë të madhë. Po kjo prezencë e juve të gjithve, duke filluar nga organët dhe kret ju që jeni këtu, na letani që këtë dhimbje të madhe të ndonë së bashku. Pra ndaj edhe njëherë, besoj me besim të plukët, se organët e Kosovës do të aqojnë drejtësien deri në fund. Inshalla ose dhashë zoti që kjo të jetë rasti i fundit dhe fjala përfundimtare saj të jetë shtop, sepse të rritë ka nevojë për me gëzue lirien, ka nevojë për me gëzue drejtësien, ka nevojë për me gëzue lumëturien. Pra ndaj edhe njëherë, jeni të gjithë falinderus, nga të gjithë në amë nuk për mund krejtë i përfshi, sepse bashkë me ju sot në keni letue dhimbje janë shumë të molle. Aja dhimbje të cila na tronditi jo vetëm familjen, po tërë botën shqiptare. Dhe për fund edhe njerë, jeni shumë falinderus të gjithë për këtë pjesëmarrje. Falinder shumë. Tu që komentoni rrasin në këtë proces të kësaj vrasjes, kur e dim që gjykuata dhe këtu ka pas precedent para prakisht për personin fjalë? Si që kam thënë vazhdimësi edhe dje, por edhe sot, krahas dhimbjes së madhe që kishim me vrasjen makabre të Marigonës, ne kuptuam edhe një skandal tjetër nga institucionet e drejtësisë, ku personi i dyshuar kryesor përveç presidentit penal, pra rasteve të shumta që kishte të hapura dhe kishte pasur edhe që nga viti 2013 një akt akuzë për tentim vrasje dhe prej asaj kohe deri më tani nuk është nxjerr akt gjykim dënues ndaj këtij personi. Padyshim që kjo flet për mos funksionalitetin e sistemit të drejtësisë dhe krejt kjo si pasojë kësaj situate, po kemi raste të tilla ku po humbim jetë vajzash e grash dhe pa dyshim që kjo situatë duhet të thërras në reflektim institucionet e drejtësisë në mënyrë që të mos i neglizhojnë rastet e tilla dhe të veprojmë karqi këtyre rasteve. Ju si ministre, cili do të jetë veprimi juaj i parë që do ta bëni pas këtij rasti? Ju e dini që unë në vazhdimësi prej momentit që kam marrë detyrën si ministre kam qenë kritike në raport me mosveprimin e institucioneve të drejtësisë përballë rasteve të shumta të skandaleve që po ndodhin për brenda sistemit drejtësisë dhe çfarëdo kritike imja në drejtim të këtyre institucioneve është konsideruar si ndërhyrje në drejtësi. Unë konsideroj se si ministre drejtësisë kam për obligim dhe kam të drejtë kushtetuese që të
thras që secili institucion të kryej detyrat, sepse gjyqtarët dhe prokurorët në Republikën e Kosovës paguhen me paratë e taksapaguesve tonë, prandaj edhe kanë obligim që të veprojnë në përputhje me kompetencat që kanë. Dhuna në familje duhet kuptohet si diçka që është përgjegjësi institucionale, nuk është çështje private. Nuk mund t'i neglizhojnë rastet e dhunës në familje, ata duhet veprojnë, nuk duhet t'i paragjykojnë, prandaj edhe thras që secili person që nuk ka bërë punën siç duhet në këtë drejtim të marrë dënimin e merituar. Faleminderit. Sot policia e ka arrestu, cilë është reagimi? Po, ma shpor i përshëndes, më thonë policinë e frizojtë që le ka bërë maksimumin e vetë, edhe që kam fillu edhe arrestimin, jem kënoqën që mënyrë tash ma profesionalizme, e kam kry lovë zotit që më kjetë jetë e fundit, ju ndaj pozisteme për përgjësi, që mësë në ndodhe më këto rase tragike. Muhabeko. Muhabeko.